14 vite pasi antropologja angleze Antonia Young shkrui të parin libër mbi virgjëreshat e betuara. Sot ky botim vjen në Shqip. Gratë që u bën burra, virgjëneshat e betuara shqiptare, është një studim i plot i këtij fenomeni, i cili që në kopjet e tij të para ngasmoi kurreshtin e lexuesve të huaj dhe të mediave prestigjioze si CNN, BBC apo The Guardian. Për të mbërritur deri te ky libër, i bazuar në rrëfimet e vet virgjëreshave, Antonias ju deshën 7 vite ulumtime dhe bashkëtes me këto virgjëresha që natyre i lindi femra, por zgjodhën të sillen si burra. Kur u ndesha me këtë fenomen, fillimisht për mua ishte e pazakont. Por kur nisa t'i njoh, të jetoja me to, kuptova që në një mënyrë këto gra me pamje burrore lidhej edhe me vetë sistemin, ku grat ishin të privuara nga shumë të drejta, e gjitha kjo i jepte një kuptim situatës specifike ku jetonin ato. Në gjithë të vite, pasi libri preku librarit e Evropës e më pas edhe të Amerikës, Antonia u bëzëri këtyre grave, që vishen, silen dhe në shumë raste, mbajnë edhe emra burrash. Pas zbotimit të librit më është dashur të shpjegoj se çfar janë virgjëreshat e betuara. Për shembull, në Shtetet e Bashkuara, mendohej se ato përfaqësojnë një lloj lesbizmi. Në fakt nuk është kështu. Është një situatë e komplekse që vlen për të studiuar më tej. Në gratë që u bën burra, autori u përgjigje shumë pyetjeve mbi pozicionin e virgjëreshave në dasëm, vdekje, punë apo edhe kur familja është në gjak. Ai u shpjegon situatën historike, kulturore dhe sociale, ku u ngjis dhe jeton prej 200 vitesh ky fenomen i malësisë shqiptare. Sot, pyetja është, a do të mund të mbijetojnë virgjëreshat e betuara kohës? Më duhet të them që kjo traditë duhet të ndryshoj, por në të njëjtën kohë mirë kuptoj që njerëzit të huaj gjejnë një subjekt shumë interesant. Te virgjëreshat e betuara që tashmë janë në moshë të madhe, ky vendim është i kuptueshëm, pasi ato janë shtylla kryesore e familjes. Te të rejat, më shumë se për traditë, mendoj se ka të bëjë me nevojën për pavarësi.